kënaqësi për mua të jap titullin Naim Prashli, duke ju uruar një jetë artistike aktive përpara, ku publiku juaj, ku të gjithë ne, të kemi mundësinë të vazhdojmë të emocionohemi. Io amo l'Albania, l'ho scoperta grazie ad Ardit 15 anni fa, quindi per me è un premio importantissimo, perché è un premio fatto, dato dal presidente, ma dagli artisti, qui nella sala c'erano un po' tutti gli artisti. La televisione TV Cla, ripeto, ha un'immagine che può competere tranquillamente con tutte le televisioni europee. Skenografia e festivalit Kënga Magjike 2008 ishte vula e parartistike që mjeshtri ndërkombëtar vuri në Shqipëri, duke vijuar bashkëpunimin e suksesshëm për 15 vite me radhë, jo vetëm me festivalin magjik, por me disa nga produksionet e televizionit kombëtar Klan. Ardhja Gajtano Kastelit në Shqipëri dhe konkretisht në TV Klan, ka qenë një fat i madh për ekranin ton. Aty për herë të parë filluan të përdoren teknologji të reja, qoftë të skenografisë, të elementëve të saj, por qoftë edhe kuriozisht të ndriçimit. Dhe aty ka ndryshuar tërësisht imazhi i studioveve tona. Të gjitha programet e këtyre 15 viteve të fundit mbajnë firmën e talentit Gajtano Kasteli. Në ceremoninë e mbajtur, e cila përkoi dhe me nisjen e javës kulturore italiane, emrat e rëndësishëm të artit, kulturës, medias dhe politikës shqiptare dhe jo vetëm, vlerësuan kontributin artistik që maestro Kasteli ka dhënë për Shqipërinë. Gajtano është me pesyje, pra është le themi një personalitet më të rëndësishme në botën e skenografisë. Edhe ndoshta Gajtano përveç se mori çmimin, a dha edhe një mesazh që ka ardhur ku atë kemi një shkollë për skenografinë. Dhe unë besoj fort që kemi një mundësi për një projekt me Fabrizio, me ambasadën italiane, ndoshta për një shkollë potenciale të skenografisë. Chiunque viene in Albania ama poi questo paese, ama questa gente. Lui ha trovato qui un contesto ideale in cui lavorare, ha insegnato anche a questa giovane generazione di artisti scenografi albanesi l'arte della scenografia. E lui fa un lavoro bellissimo perché è quello di tradurre in pratica i sogni. Quindi lui realizza i sogni. Kënga Magjike ka vlerën e vetë sepse solli Gajtano Kasteli në Shqipëri, por Gajtano Kasteli i dha Shqipëris shumë nga arti dhe talenti i vetë, duke kontribuar kështu në përmirësimin e imazhit të Shqipëris në një skenë shumë më të madhe që është skena ndërkombëtare. Jemi shumë të nderuar që kemi bashkëpunime kaq të vazhdueshme edhe që po rritet i gjithë niveli i skenës sonë edhe i mjeshtrive tona fal prezencës ti në Shqipëri. Do të thënë është një falënderim te i madh që ai ka besuar ke Shqipëria dhe ky është vetëm një nderim i vogël ashtu siç ditë bëj Shqipëria për miqtë e saj. Kur thua Gajtano Kasteli, ke thënë gjithçka. Unë nuk di që në botë këtë një skenograf televiziv më të mirë se ai, dhe këtë nuk e them unë, po e thonë të gjithë, dhe mendoj që Zoti më do fort që në jetën time dhe në punën time ka sjell Gajtano Kastelin. L'emozione non ha voce, emocioni nuk ka zë, u shpreh Kasteli gjatë ceremonisë së marrjes së titullit, por të gjithë artistët që janë gjetur në skena që ai ka dizenjuar, kanë zërin dhe mirënjohjen e tyre për skenografin e njohur. Unë kam patur fatin që të prezentoj Këngën Magjike krah Arditit dhe në skenografinë mrekullueshme të Gajtanos dhe është vërtet që Kënga Magjike në gjithë komponentet që e përbëjnë është magjike, por skenografitë e tij janë një magji e shtuar. Edhe duke qenë me fat që tek e fundit Gajtano e konsideroi Shqipërinë, edhe erdhi dhe na ka dhënë aq magji me ato dekoret dhe fantazinë e tij. Por se të ndihem e nderuar, nuk di çfarë të them tjetër. Një njerëz që nuk njeh mosh, që ka qenë gjithnjë avangard dhe mendoj që artisti për sa kohë i reziston kohës, mendoj që ky është çelësi i suksesit. Mua më kalon përshtypje një gjë thjeshtësia e tij që në një moment në festival Kënga Magjike që ne bëjmë, unë isha i kompleksuar për sa i përket si gjithaj skenografi madhështore dhe ja kisha mbritur apo jo me kostumografinë e baletit dhe performancave që u bë aty. Në një moment në heshtje e papritur me një fjalë më vjen mrapa, më hedh dorën në qafë dhe më thot urime, komplimenti, thot
dhe e kenim bërë një punë të mrekullueshme. Ky ishte suksesi im dhe emocioni më i madh sesa veshjet që kisha bërë, marrësh një kompliment nga Gaetano Castelli. Sa herë shikoja Sanremon, unë natyrisht që ndërroja, sepse shikoja një skenë gjigande, prezantuesit dhe thoya o zoti madh, kur do bëhet e vundur kjo në Shqipëri? Dhe ndodhi pas disa vitesh ose pas shumë vitesh që unë fati edheshit prezentoja këngën magjike dhe skenograf ishte Gaetano Castelli. Maestro, congratulazioni per questo premio importante, una infrastri qui ricevuto in Albania. Le vogliamo tanto, tanto, tanto bene. Skenografi 21 edicioneve të Sanremos, autori shumë veprave që nga Las Vegas e Macau në Kin, aktualisht drejtor artistik i Moulin Rouge, jep kontributin e tij në Shqipëri që prej vitit 2008, duke qenë një ambasador ekselent për Shqipërinë dhe kudo ku shfaq artin e tij.